Dell work professor in the work remote administration in the work register imam there nashta jani after sending the work to Rahman Suleiman the bashkombas in team the work assemble kan dhe të privilegjë që këtu para jush të shpej falënderimet nga kuj gjemat për të qasësh ashtë të vëllikinose që të mështë të kërë të qojë në njësa pika që si funksionon një shtetë islam. Allah e dhe në mjëra, Allah e dhe shëndet dhe forës, njëherë nga kuj pozicion dhe profesorin dhe unë ja përhajnë funksionin, Allah e bërë që jetë sukses. Ashtu me deshën që ti ndërojë misafirët tonë, së prapë të me ka një emër shtë e një dajë. To jam që të përgatitur nga gjëmatë e jonë, dhe do t'i përcjellë në shodat e Abdurrahim Suleimani që të përbim të program edhe pas të zbresë më në kafetari isha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاء Nëser,
Rasoj Jusuf Zimeri është tiftuar në gjamin e Ramonsonit, në Samsa, dhe ati do t'i gjyre mas namazit të drekës, dhe në koqeni me Radmine Stane dhe me Flamur Kasami, do t'jemi këtu dhe dhe bëm një program, dhe dhe t'ket pjetje dhe përgjithje dhe Koran nga Flamur. Juftem që të bashkënditin i këtëre aktiviteteve. Falderit shumë, Allah i sëbab, wa akhir da'wan, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.